Kjo shupllak e personajit të filmit vizatimor Batman mori kuptim të dyfisht në postimin e Petrit Selimit në Twitter. I pari është cicërim e ish-ministrit të jashtëm, se Kosovës do t'i hiqen vizat nga Amerika për kundër bashkimit evropian. I dyti është demanti që ja bëri emisari special amerikan për dialog Richard Grenell. Në fakt, kjo ishte hera e dytë që Grenell i quajti të pavërteta postimet e Selimit gjatë së shtunës. Amerikani nuk u ndal me kaq për të vazhduar më tej edhe replikën me kryeparlamentarën Vjosa Osmani. Kjo fundit komentoi marrëveshjen e Washingtonit, duke thënë se ekipi kosovar nuk i solli krejtësisht ato që i premtoi, si njohjen reciproke, mosprekjen e kushtetutës e mos negocimin e ujmanit. Këto Grenell i quajti ankesa dhe politika të pakuptimta, teksa i tha Osmanit se nuk ka nevojë për politikan të tillë. Marrëveshja ishte për njohje ekonomike. Është një hap shumë i madh. Është çudi se si ankohen ju që nuk keni marrë më shumë, meqense nuk ngritët asnjë shqetësim të vetëm ose nuk më dhatë një ide të vetme. Kemi nevojë për politikanë që punojnë më shumë se sa thjesht ankohen. Kjo ka të bëjë me krijimin e vendeve të punës, jo me simbolikën. Krahu i djathtë i presidentit Donald Trump në rrjetin social që e ka për qefi ja kushtoi të paktën 6 postime kosovarëve të shtunën, duke shpërndar edhe fotografinë e takimit me ministrat Meliza Haradinaj Stubla e Selim Selimi.